Në ditën e të dashuruarve, shumë çifte në qytetin e Durrësit zgjodhën të shëtisin në shëtitorin e vetme të qytetit. Të kapur dorë për dore në shenjë dashurie, shumë çifte shkëmbyen sot puthje dhe përqafime. Si në çdo vit, edhe në këtë ditë nuk munguan dhuratat e shumta që të dashuruarit shkëmbyen me njëri tjetrin. Në shumë zona të qytetit tregtoheshin sot lule shumë ngjyrshe, ku edhe interesi i qytetarëve nuk qej pakët. E cilësuar si festa e çdo të dashuruari, disa prej tyre tregojnë për mikrofonin ton se çfarë kanë planifikuar në këtë ditë të rëndësishme për ta. Sa e kënaqur je, është dita e kënaqshme, kemi dalur për ditën e të dashuruarit, jemi të kënaqur. Ne bëjmë 3 vite. Po ja dolën një herë nga Durrësi, në darkë, pastaj mund dalim me familjen në darkë. Dita e tyre ka nisur duke shëtitur, më pas një drekë. Jo vetëm lule dominonin sot, por shumë të rinj e të reja shkëmbyen edhe dhuratat të shumëta.